nuk ishte së mundet të tjera, vdes nga koronavirusi 21 vjeçarja. Ajo nuk ishte patologi të më pashme, por vdiq nga koronavirusi vetëm 21 vjeçe. Chiara Kringolo, nga Romano Canavese, ivreja Itali, është nër viktimat më të reja të pandemisë të mërshme që ka kapluar botën prej më pak se një viti. 13 muaj më parë ajo u bën nën. Kalvari zgjati 20 ditë. Në 21 tetor ajo kishte kollë e simptomat të tjera të gripit, nuk ishte ndonjë problem të veçantë, siguron familja. Pas pranimit, situata përkejsoi dit pas dite deri në vdekjen e saj. Pas tamponit pozitiv dhe kuadrit klinik, e rënduar nga pneumonia bilaterale shkaktuar nga virusi, mjekët vendosën të transferojnë me njëherë në Molinete në Torino. Dhe që nga ajo ko, askush nga ta afërmit nuk ka pasur mundësinë që ta shohë atë. Situata përkejsoi nga dita në ditë. Derisa mjekët e spitalit u detyruan të thërrisnin familjen për t'i dhënë lajmin tragjik. I gjithë qyteti, një qytet i vogël në periferi të Ivreas, është në tronditje. I gjithë komuniteti ynë qëndron pranë familjes së nënës së re në këtë moment shumë të dhimbshëm, tha kryetari i bashkisë Oscar Ferrero. Unë i ftoj të gjithë të qëndrojnë të vëmendshëm dhe të mos mbingarkohen nga dhimbja dhe frika, por të reagojnë me forcë dhe vendosmëri, duke respektuar udhëzimet e sigurisë. Ne do të jemi në gjendje të dalim nga kjo situatë më të fortë dhe më të përgjegjshëm.